Rreth 380 pensionistëve vlonjatu është vjedhur pensioni nga muaj maj deri në muajin shtator të këtij viti nga zyrtarët e postës në qytetin Bregdetar. Skandali me pensionet është zbuluar pas një hetimi 2 mujor, pas të cilit janë vënë në pranga 3 punonjës të postës. Ylka Gjondeda, 55 vjeç, karteliste e zyrës postare Vlora 1, sipas policisë ka falsifikuar dokumentat dhe firmat e 375 pensionistëve, duke përfituar shumën e 7 milion lekëve. Kolegët e saj thonë se nuk janë në dieni të këtyre abuzimeve, madje sipas tyre Gjondeda është me leje. Nuk kemi as informacion, unë jam zvendësuese, dim që shoqja është me leje. Edhe dy punonjës të postës në Sevaster dhe Vllahinë të Vlorës janë arrestuar për përfitim pensionesh të vdekurve si dhe invalidëve. Bernard Baki Axhiaj, vjeç 24, banues në fshatin Sevaster të rrethit Vlorë, nëpërmjet falsifikimit të nënshkrimit ka të rrequr nga dega e financës së postës shqiptare në emër të shtetasës RK shumën prej 1.640.000 lekë, ndërkohë që kjo shtetase rezulton e vdekur. Edhe Osman Sulaj, 42 vjeç, zyrtari postës në Vllahinë, sipas policisë ka përvetësuar shumën e 72.000 lekëve duke falsifikuar firmën e një shtetasi e duke grabitur pensionin e paaftësisë së dy fëmijëve të tij. Lajmi për abuzimet me pensionet ka alarmuar dhjetra pensionist që nuk ishin mundur të tërhishin në kohë pensionin. Po na shi kamën të punojnë këtu shërbim, po nuk kanë të vjetën parat. Kamën turp, ato 2 leka që marrën të mi marrë. Tre zyrtarët akuzohen për vjedhje me anë të shpërdorimit të detyrës, si dhe falsifikim të dokumentave zyrtare.